Fati dhe një super portier si Samir Handanovic ka ndalur Shqiprinë e drejtuar nga Gjani Debjazi nga një rezultat pozitiv në transfertën e vështirë të Slovenisë. Kombëtarja shqiptare nuk ja doli të kthehet e pamposhtu nga Ljubljana. Ndeshja ka filluar me një dominim të lehtë për Kuqezin, që të mbështetur edhe nga 5.000 tifoz në stadium, kontrolluan lojën. Një gol i Kempt në minutën e 19 ka mjaftuar për skuadrën e Katanec për të arritur një fitore të rëndësishme për të ardhmen e tyre në grupin E. Në vazhdimin e pjesës së parë të ndeshjes, Shqipëria vazhdon të këmbgul sërish, por rrezikon pak herë portën e Slovenëve. Basha do të ishte një rast të shumë i pastë në zonë, por nuk mund ta shtyjë topin. Golin e parë për portën e Handanovic e lëshon Roshi, por për portierin e Interit nuk ka asnjë problem. Nis krejtësisht ndryshe pjesa e dytë për skuadrën tonë përfesuese që pas vendësimit të Bulkut me Salin, i cili jep një tjetër frymëmarrje lojës së Kuqezinëve me futin e tij. Kështu Debjazi vendos të përforcojë sulmin duke luajtur me dy sulmues të pastër. Nga minuta e 55 deri në minutën e 62, porta e Handanovic është bombarduar nga Sali, Basha dhe Cana. Në minutën e 60, lojtari më i mirë në fush për Shqipërinë, Valdet Rama, goditi edhe njëherë fuqishëm topin drejt portës slovene, por Handanovic ju desh të zgjatej mirë për të mbrojtur goditjen që shkonte në këndin e portës së tij. Në minutën e 70, Debjazi bëri zëvendësimin e dytë duke larguar Çanin dhe duke futur në lojë kosovarin Agon Mehmeti, i cili me futjen e tij nuk ndryshoi asgjë në fush. Raste të pastra për gol që kanë gjetur përballë fatin kundër dhe një portier të madh si Handanovic që ka arritur të mbajë portën e paprekur. Vazhdon insistimi i Kuqezinëve tan, por gjithçka përfundon me rezultatin 1-0 e vendosur që në minutën e 19 nga Kempl. Një ndeshje ku përveç golit pësuar, portieri Berisha ka qëndruar spektator duke mos u rrezikuar në asnjë moment. Asgjë nuk përfundon këtu. Aktualisht Shqipëria ndodhet në vendin e 4-të në grup me kuotën e 10 pikëve, vetëm një pikë larg vendit të dytë dhe të tretë që ndahet respektivisht nga Norvegjia dhe Islanda. Pikërisht Islanda që të martë në mbrëmje në Reykjavikun e largët do të përballet me Shqipërinë e Debjazit. Takimi me historinë është të shtyrë për të martë në mbrëmje, ëndra Brazil 2014 është ende e mundshme.